Mbledhja e Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore dështoi sërish për të mbetur fizikisht me të njëjtin skenar. Demokratët ishin prezent në sallë për të bllokuar mbledhjen. Përplasjen e parë ato e patën me gardën, e cila në hyrje nuk lejoi asnjë prej deputetëve të përjashtuar të ishin pjesë e mbledhjes. Ta i tremës vërtetës dhe mundohen të anashkalojnë ligjin nëpërmjet maliqit. Disa minuta më vonë, deputetët e majorancës u pritën nga opozitarët, mes të cilëve nuk munguan përplasjet. Nuk doni konsensus për të partitë. Pa hyrë në sallë, bashkëkryetari socialist u larguan, ndërsa një pjesë antarëve qëndruan disa minuta dhe më pas u larguan. Fatkeqësisht, skena e parë përsëri e bën pamundur se rada jo vetëm thjesht hapin një mbledhje, po mundësinë për të shprehur majoranca është komode dhe pozitive. Nuk ka shqetësim, Shqipëria ka një shumë të mirë prezidenti. Deputeti Oert Bylykbashi akuzoi majorancën se nuk kërkon konsensus. E ka deklaruar ndetor që historia e konsensusit tashmë nuk vlen. Ai po kërkon numra për të pazar në parlament vetëm e vetëm që të miratoj rregulla që do ai për zgjedhje, që zgjedhjet janë si ato të 14 majit, si ato të 2023, si ato të 2021-shit, si ato të 2017-s, si ato të 2019-s. Mbledhja e radhës e Komisionit të Reformës Zgjedhore do të mbahet online të premte në orën 10.